mbrëma të leshikues të nderuar, mirë se vini edhe në një tjetër edicion të emisionit Kariera, ku protagonisti emisionit të kësaj jave është muftiu i muftinisë Tetovës, profesor dr. Kjanin Nesimi, me të cilin përveç përgatitjes së tij profesionale, karrierës, punës dhe angazhimeve, do të flasim edhe me tema që ndërlidhen me muftininë e Tetovës, por edhe Islamin në përgjithësi si religjon. I nderuar mufti, mirë mbrëma dhe mirë se erdhët në emisionin Kariera. Ju falenderoj që ndatë kohë për të realizuar këtë intervist. Mirë mbrëma dhe mirë si u gjitha. Është vërtet kënaqësi dhe privilegj për ne që të ju kemi juve gjatë kësa jave të ftuarin e radhas të emisionit Kariera. Fillimisht do të ndalemi në përgatitjen e juaj profesionale. I nderuar mufti, pas përfundimit të shkollës fillore dhe medreses asaj arsimimit të mesëm, ju keni regjistruar studimet në Universitetin Samsun të Turqisë, të cilat i keni përfunduar, më pas keni vijuar edhe studimet e magjistraturës, jeni rikthyer në Shkup për të doktoruar. Mund të ndani disa momente, disa kujtime nga ajo kohë gjatë kur ju ishit student, cilat ishin sfidat me të cilat u ballafaquat pasi që keni studiuar në një shtet të huaj siç është Turqia dhe jeni ballafaquar me një gjuhë të huaj. Faleminderit. Është një rikthim emocionesh, një rikthim në kohën ndoshta më të bukur të jetës, është periudha studentore. Dua të theksoj se pas përfundimit të shkollës së mesme islame, medreses Isabeu në Shkup, në vitin 1991, jam regjistruar në Sarajev, në Fakultetin e Shkencave Islame të Sarajevës, 91-92, dhe me pas luftës që filloi në Bosnjë në atë kohë, me një kontingent të hapur për herë të parë nga Republika e Turqisë, që ishte rezultat i vizitës së presidentit të ndjerë të atëhershëm të Turqisë, zotit Turgut Ozal, dhe një marrëveshje të Bashkisë Islame që të bartë kuadro për herë të parë në Turqi, kanë qenë kontingenti i parë në cilin kam qenë pjesë e ati kontingenti në një numër goxha të madhë të studentve, të drejtimeve të ndryshme, dhe unë kam qenë në grupin e studentve që kanë vazhduar teologjinë. Dhe shpërndarja e kuadrit e studentve në për Turqi ka qenë e drejt ekskluzive e Ministrisë së Arsimit të Turqisë, që neve në karën shorti që të jemi në Samsun të Turqisë, në universitetin e quajtur 19 Maji, Ondokus Majës, universitet shtetëror. Sfida e parë që jemi ballafaquar atje ka qenë të mësuarit e gjuhës turke. Nuk kemi pasur një parabërgatitje të gjuhës, kemi qenë të detyruar që të hym në kursin e gjuhës turke, dhe kjo është edhe fillimi i përjetimit të emocioneve dhe i përvojës së parë në një ambient turk, por që këtë e zbukuron dhe e bën edhe me shumë ngjyra këtë përvojë tonën në Turqi, është prezenca e një numri të madh të studentëve nga Azia Qendrore, nga Republikat e Ish Bashkimit Sovjetik, ku në qendrën e kursit të quajtur Tömer në Samsun, kemi qenë gati 650 vetë, gjithë kanë qenë nga Azia Qendrore, vetëm unë, me një kolegë timin këtu nga Tetova, që për momentin është në Bashkisë Islame në Shkup, Selver Gjemaili, kemi qenë në kursin e gjuhës turke. Emocione goxha të mira, të shishme, por goxha të vështira. Me rikthimin tuaj në vendingje pas përfundimit të studimeve të ciklit të parë dhe të dytë atyre të magjistraturës në teologji, fillimisht karrierën tuaj e keni filluar në Xhamin Eski, flas për karrierën teologjike ose religjioze kushtimisht nëse do të mund ta quaj, ku për një periudhë të gjatë kohore të për disa vite keni qenë cilësinë e ligjëruesit imamit të kësaj xhamie, më pas për të vijuar në vitin 2007 keni regjistruar, në fakt keni filluar punë karrierë pedagogjike në Universitetin e Tetovës. Cilat ishin ato raporte që ndërtuat me kolegët e punës
në Fakultetin Filozofik, Katedrën e Sociologjisë, por edhe me studentët të ciklit të parë dhe të dytë, dhe në përgjithësi si e shihni ju nga prizmi juaj arsimin e lartë, fillor dhe të mesëm në Republikën e Maqedonisë? Mendoj se grumbulluat disa pyetje, është e vërtet që unë kam përfunduar Fakultetin Teologjik në Turqi, kanë qenë vitet 93-4 deri në vitin 97, pastaj kam regjistruar magjistraturën në Institutin e Shkencave Sociale, në studime pas universitare, i cili drejtim ka qenë në shkenca, filozofi dhe shkencat religjioze departamenti, dhe unë kam magjistruar në drejtimin historia e religjioneve, dhe kjo ka përfunduar në vitin 2000, në tetor të vitit 2000, me 6 tetor kam pas edhe mbrojtjen e temës, ndërsa, derisa punoja me temën e magjistraturës që ka qenë tema lidhe me ortodoksët shqiptar, njësisht sfidat, problemet deri tek pavarësia dhe autoqefaliteti i kishës ortodokse shqiptare. Kjo ka qenë tema ime e magjistraturës, e cila është botuar edhe në Shqip, edhe në turqisht. Dhe me thonë, derisa punoja me temën, u inkuadrove edhe në xhamin në Tetov, e quajtur xhamia e Ski. Nga vitin 99, ka qenë në nëntor, kur jam angazhuar në këtë xhami, dhe deri në janar të vitit 2009, kam qenë aktiv. Gati për një dekadë. Xhami, afërsisht, mund të themi ashtu, kam qenë imam i rregullt, që imam i mban ligjeratat, që i themi vaz, dhe mban ligjeratat në hutbe, hatip, gjitha këto funksione janë që i bën shumicat e imamave tonë, këtë e kam bërë edhe unë në Eski Xhami, dhe jam shumë mirënjohës popullatës, xhamatit, komunitetit të asaj xhamie. Kam kaluar shumë mirë, shumë bukur, edhe sot ata relacione dhe përshtypje shihen që kemi relacione shumë të mira me atë xhamat. Nga viti 2003-2006 kam përfunduar doktoraturën në Shkup, në Institutin e Historisë, dhe tema ka qenë pikrisht nga problemet e historisë religjioneve, ka qenë tema ime që është edhe botuar në maqedonisht raportet e shtetit Osman me të krishterët në Maqedoni në shekullin 15 dhe 16. Mbrojtja e temës ka qenë diku ka fundi i vitit 2006 dhe në fillim, si që përmendët edhe ju, 2007, jam inkuadruar si i angazhuar në Universitetin Shtetëror të Tetovës, ndërsa në 2008 kam kaluar si profesor i rregullt, kështu që brenda një kohë duheshe të kaloj komplet në universitet dhe të largohem nga xhamia. Ka do që kam qenë, kam përshtypje shumë të mira në dimension me gjeneratat të ndryshme, qoftë të kolegëve të mi, qoftë të gjeneratës më të vjetër ose më të re. Universiteti i Tetovës, si një universitet që kishte një përvoj një dekad e gjysëm afërsisht, kur unë jam angazhuar, kishte një numër të profesorëve tanë të nderuar, të cilët ishin veç ata cilët e ligjeronin në Universitet të Tetovës. Mirë po, unë kam një raport shumë të mirë dhe kam kaluar edhe në atë periudhë, por edhe sot që raportet i mbajmë të lidhura. Nuk jeni shkëputur nga universiteti? Ende nuk jam, jo, nuk jam i shkëputur komplet nga universiteti, i kam të reduktuara goxha angazhimet e mija në universitet. Mos shkëputja definitive nga universiteti është një ide dhe mendim i rektorit aktual të universitetit, që përmes kësaj ne të bëjmë edhe një ofrim të institucionit të quajtur Bërsi Fetare Islame dhe Universiteti Shtetëror i Tetovës. Kam qenë i mirë pritur shumë, ajo që më ka lënë një përshtypje shumë të madhe ka qenë qasja dhe përgatitja kulturore, edukative, e vetë studentëve dhe studenteve, të cilët janë goxhat të kujdesshëm, që kjo reflekton kulturën dhe edukatën e familjeve tona nga të cilët na vinë këta student. Këtë e them me plot përvoj, me plot bindje dhe me plot vetëdije. Në anën tjetër, kemi pasur dhe kemi një grup profesorësh të cilët
shërbejnë në universitetin tonë dhe i vetëdijshëm që një kohë kanë shërbyer ndoshta edhe me sakrifica më të mëdha se sa sot, por qëndrimi stoik i tyre dhe i shumë profesorëve të tjerë ka luajtur rolin e tij shumë të madh që universitetin ta kemi kështu që e kemi sot, që është një element për të mburur ne si shqiptar në Maqedoni, por edhe si shqiptar të Tetovës, pasi që universitetin e kemi në territorin e komunës, gjithësisht muftini së Tetovës. Qëndrimi im në universitet ka qenë edhe kjo gati se afërsisht një dekadë, mund të them diku te 9 vjet kam qenë vetëm në universitet i angazhuar dhe pastaj duheshte që të ketë ndryshime të reja në raport me universitetin. Sigurisht që brenda këtyre 9 viteve arritët që të fitoni të gjitha ata tituj ose grada shkencore akademike nga profesor docent deri në atë ordinar. Do të ndalemi pak në pjesën e krijimtarisë suaj shkencore flasim. Keni botuar libra të ndryshëm, keni përkthyer nga gjuhë të ndryshme, nga turqishtja kryesisht, pastaj nga anglishtja dhe nga gjuhët slave, serbo-kroatishtje ose bosnjakishtje, ja ta quajmë, do të ndanit disa nga veprat të cilat ju me vlerësoni se janë vërtet të rëndësishme për të përmendur, pasi që nga biografia juaj bazuar në të, ne kemi vërejtur se vërtet krijimtaria juaj është shumë e begat dhe e pasur dhe do në duheshte më shumë kohë për të flolur për gjitha ato vepra. Ju lutem, është e vërtet që unë kam të shkruara edhe veprat të mia, të cilat janë të botuara në tre gjuhë. Kam veprat të botuara në Shqip, në Maqedonisht dhe në Turqisht. Dhe kam përkthyer qoftë libra ose ndonjë shkrim i përkthyer në gjuhën Shqipe, nga gjuha bosnjake, nga gjuha angleze, pjesërisht kam edhe nga gjuha arabe. Këta e në gjuhët në cilët unë edhe kontaktoj dhe i kam në përdorim të literaturës. Librat të cilat i kam botuar, që janë librat të mija, është libri ortodoksizmit e shqiptarët, i cili është i botuar shqip dhe turqisht. Kam doktoraturën time, që është multireligioziteti në një shoqëri multinacionale osmane. Pastaj kultura e tolerancës është një libër tjetër që është përkthyer në që është të botuar në gjuhën maqedone. Kam një përmbledhje shkrimesh të mia që është dialogu një obligim hynor. Dhe kështu me radhë, to janë prej kryesoreve. Kam të përkthyer nga gjuha turke një prej librave bazë të literaturës universitare, që është Historia religjioneve nga fillimi deri sot e profesor doktor Ekrem Sarıkçıoğlu, i cili është një profesor që ka doktoruar në Gjermani dhe ka një vepër goxha të mirë dhe të bukur që kam menduar se ju duhet studentëve tonë qoftë në universitetet tona, siç është Universiteti Shtetëror i Tetovës, sot Universiteti i Tetovës, siç është Fakulteti i Shkencave Islame në Shkup dhe drejtimeve të tjera që mund të hyjnë në kjo krimtarie juaj e kryesisht ndërlidhet me religionin apo keni votuar publikime shkencore në gazeta, në revista të ndryshme shkencore dhe këta punime janë punime të cilat binë në rafshin e shkencave sociale dhe janë disa prej shkrimeve janë kryekëput religjioze. Disa përshkrimeve janë që kanë të bëjnë në shkencat sociale në dimensionin sociologjik, dimensionin antropologjik të çështjeve shqyuar nga prizmi islam ose shqyuar nga prizmi shkencor. Janë të kombinuara, dhe me thonë, punimet e mija. Unë kam edhe shkrimet të tjera janë qasje të cilat janë të botuara në për gazeta dhe revista të ndryshme, si që ka qenë gazeta Fakti më herët, pastaj gazeta Koha, kemi tash gazetën Hëna e Re, gazeta Etika, Diturie Islame, Zëri i Nalt në Shqipëri, dhe kështu me radhë janë disa prej vendeve ku kemi pas mundësi që ti botojmë shkrimet tona. Disa prej punimive kanë të bëjnë me personalitetet të shquara të trojeve tona, si që është Molla Garip
Efendiu, është Hafez Ali Korça, dhe më thënë punimet cilat i kam pas për këto personalitetet të realizuara, të bëra dhe të prezentuara në konferenca të ndryshme këtu në Maqedoni, në rajon edhe më gjërë në shtetet ndryshme të botës. Nga Bosnia Kishtja, kam të përkthyer një vepër të profesorit shumë të nderuar, është profesor doktor Adnan Silajgjic, që është një shkrim që flet për krizën e religionit në botën e sotme. Është një broshur, të them ajo, e cilë është shumë e nevojshme për të pasur një qasje mbi problemet aktuale botërore të botës postmoderne. I ndëruar mufti, do të vim në një tjetër periudhë të jetës suaj profesionale, vim në vitin 2015, ku për herë të parë jeni zgjedhur në cilësinë e muftiut të muftinisë Tetovës. Arritët që brenda këtyre tre viteve, jo të plota, flasim nga 2015 në 2018, të përmbushni objektivat e juaja, ato prioritare që kishit në fillim? Shiqoni, kjo rasti i kalimit tim në muftini ka qenë një dëshire i kolegëve, ka qenë edhe një mundësi që më është dhënë nga kryetari aktual i Bashkisë Fetare Islame, Reisul Ulemas, Haxhi Suleman Efendi Rexhepit, ka qenë një propozim dhe një dëshirë edhe e muftiut para prak, Ali Fikri Efendi Esatit, po edhe gjithë kolegëve të mi, që unë të jem në njëri prej konkuruesve për të qenë në këtë pozitë të muftiut. Kemi pasur njerëz edhe të kolegë të tjerë që kanë konkuruar, mirë po deshti në fund Zotit që të realizohet që unë të jem në këtë detyrë me një përgjegjësi shumë të madhe. Pranuat të sfidonit vetën këtë? Kështu mund t'i themi lirisht, është sfidë, vërtet është një sfidë shumë madhe. Çdo moment i jetës është sfidë në vete, por kjo është goxha një sfidë. Dhe kur më kanë pyetur kolegët edhe në universitet, pse vendos që të kalosh në muftini, çdo kush dëshiron të kalojë në universitet, nëse ju kërkoni që të kaloni nga universiteti në muftini, unë e kam elaboruar se çdo vend ne i shërbejmë shoqërisë. Në universiteti i shërben shoqërisë në një segment tjetër, ndoshta me një gjenerat më të kufizuar, nërsa këtu ne i shërbejmë shoqërisë në gjitha dimensionet, për arsye se feja hynë në çdo shtëpi dhe në çdo ide që dëshirojnë njerëzit të veprojnë, feja është aty prezente. Prandaj nuk e kam menduar se zbres, e kam menduar se një lëvizje paralele për të shërbyer kësaj shoqërie dhe vërtet është një sfidë e fortë dhe të qenërit sfidë kjo detyrë nuk pushon. Çdo ditë është sfidë në vete. Është e vërtet që kur jemi futur ne kemi pasur plane, projekte tona, disa prej projekteve janë të realizuara, disa janë në realizim. Disa të tjera cilat janë me afate më të gjata, janë projekte të cilat regullisht tentojmë që të realizohen, për arsye se nuk janë projekte që bëhen me afat kohor, si kur që është vetëdijesimi i njerëzve për një vetëdije më të lartë, fetare dhe religioze. Kjo është një moment që si që përmendët edhe ju, ka qenë në vitin 2015, kur unë kam filluar detyrën dhe ka qenë 16 shkurti, që në thotë se kemi edhe pak kohë që t'i bëjmë 3 vite, brenda kësaj periude ne disa punë kemi arrit që t'i bëjmë, por punët që i bëjmë ne në muftini nuk janë merit individuale ose merit grupore, por këta janë të gjitha punët që i bëjmë ne janë merit e dorës së shtrirë të popullit e cila quhet dora e ti e mëshirës, e bujaris, e merhametit dhe e të qenurit gjithmonë solidar. Dhe çdo njerit që bën një veprim ose një pun, një aktivitet publik në gjitha dimensionet e organizimit shoqërisë, duhet që t'ja rikujtoj, jam i vëdihshëm se çdo kush e din, po duhet t'ja rikujtoj se ne kemi një të mirë që rallë kund në botë mund t'a gjesh. Kemi një shoqëri, kemi një popull shumë të mirë që kur sheh se bëhet një punë e mirë dhe kur është i bindur se në punën e mirë ka një sinqeritet, të jemi të bindur të gjithë ne se asnjëherë kjo popullat askend më herët dhe askend sot po edhe nesër nuk e lënë në baltë. Dhe gjithë kjo që shihet se ne kemi bërë diçka
është në saje të kësaj vetdije, të këtij shpirti, të kësaj zemre të gjerë të shoqërisë tonë ku ne jetojmë dhe veprojmë. Për arsye se shiqoni, jo vetëm që të investojmë në muftini, jo vetëm të investojmë gjitha objektet që ne kemi menduar për të ndërtuar që ka nevojë kjo shoqëri, por çdo herë që kërkohet të manifestohet ana humane, ajo dimensioni, këndi human, njërzor, solidar, i shoqërisë tonë, i miletit tonë, i popullatës tonë, gjithmonë është e treguar, e manifestuar në nivele dhe më të larta se sa shka qenë pritja, qoftë në situatat të krizës, qoftë në situatat të një ndihme të dimensioneve qera që njëzit kanë nevoj për të ndihmuar. Pra ndaj, këtë segment nuk duhet haruar asë njëherë dhe për këtë ne duhet të falenderojmë Zotin që ne ka dhenë këtë të mirë. Shoqërinë nuk mund të asilë njerëju, shoqëria është ajo cila ka pregatit vetë vetën, edhepse shoqëria jonë ka pas sfida shumë të mdhaje me cilët është bëlla faquar brenda shekut 20. Nderuar mufti, me ardhjen tuaj në krye të muftinisë Tetovës, ju përmendët janë realizuar disa projekte, ndërto është edhe memoriali që është ndërtuar, investimet janë bërë në hapësirat e muftinisë, por edhe ndërtimi një objekti kulti në qendrën turistike Kodra e Diellit në Kodër të Diellit, që kanë zgjitur një debat në okulare, në koluare të ndryshme në media, sidomos ato makedonase, është dhënë apo nuk është dhënë leja, ka apo nuk ka leje, është ndërtim ilegal, si qëndron e vërteta e kësaj pune? Është e vërtet që prej atëherë kur këmë filluar në këtë detyrë, në konsultim me kolegët e mi që i kam këtu në muftini, që dua të gjithë t'i falenderoj për qëndrimin e tyre shumë konstruktiv për punët që i bëjmë ne në muftini. Ne filluam që të rindërtojmë këtë objekt ku qëndronë muftinia dhe është renovuar për një kohë rekord. Ne do me thonë për 4 muaj kemi bërë renovimin e këti objekti dhe gjithë kjo që shihet ndryshimi i këti objekti jashtë dhe brenda dhe mbushje me interier komplet të ri brenda, është janë tre rrugë të donacioneve që janë bërë. Njëra ka qenë donacioni direkt i popullatës shoqërisë tonë. Pjesa tjetër është një donacion i dy firmave të cilat njëra ka sjellë dritaret, tjetra ka sjellë ndryshimin brenda në objekt komplet. Dhe e treta, ose pjesa e tretë e donacioneve që është bërë, ka qenë organizata TIKA e Turqisë që ka përfaqësi në Shkup. Këto tre rrugët neve ne mundësuan që brenda 4 muajve ne ta kompletojmë këtë objekt. Pastaj ishte dëshira e kahershme dhe nevoja shumë e madhe për të ndërtuar objekti tek varezat e qytetit, që quhet objekt memorial. Ai objekt do të shërbej për shërbimin e varimit, për t'i dhënë një dimension pak më të përshtatshëm, për t'i shërbyer pak më mirë dhe për t'i pasur të gjitha sektore dhe kushtet që neve na duhen për t'i shërbyer shoqërisë tonë në rastet të vdekjes së njërit prej anëtarëve tonë të shoqërisë, pasi që gjithë jemi njerëz dhe një ditë do të vdesim të gjithë. Shërbimi është bërë tek varezat e vjetra, por ata objekte më nuk i plotësojnë kushtet, kështu që podrumi i objektit është komplet shërbim varimi, me gjitha dimensionet e veta që duhet i ketë depoja, kumora, ata gusulhanet, vendi i përgatitjes gjenazës, kufomës, pastaj depot të tjera për mbajtjen e veglave të punës, për mbajtjen e elementeve tjera cilat të ne janë të rëndësishme, qefinat, punicat dhe kështu më radhë, gjitha këto, ndërsa kati përdhes i ati objekti është një, janë disa zyra dhe që do të shërbej për tazi e themi, që do të thotë për pjekje, njerëzit cilët nuk kanë mundësi të presin njerëzit e shtëpia kur kanë rasti vdekje, do të mund të shfrytëzojnë edhe gjinia mashkullore, edhe gjinia femërore, aty kanë dy vendet saktuara ku ata do të presin njerëz, dhe pjesa lartë, kati i objektit, do të thonë është vendi për organizime, takime, kulturore, organizime dhe manifestime të tjera që i bën muftinia, ose takime pune. Janë kompletuar të gjitha këto? Të gjitha këto janë duke u kompletuar, duke u punuar, është duke u punuar në objekt, tash kur mund përfundojmë nuk e di, por mbaret krejt prej kohës punës se si do të vazhdojmë të tje. Në vazhden aktiviteteve dhe kërkesave të kahershme të shoqërisë tonë, të popullatës tonë,
e cila ka grumbulluar edhe në shkrimet të mjaftueshme nga popullata, që ka pasur mbi 300 nënshkrime të grumbulluara që nga viti 2006. Nga kërkesa e disa hershme që ka bërë muftinia edhe më herët në komunë të Tetovës për ndërtimin e një objekti fetar, një xhamie në kodrën e Dillit, dhe nënshkrime të reja që na erdhën nga kodrën e Dillit, nga njerëz që banën atje, domethënë ne kemi mbi 600 nënshkrime të grumbulluara të atëhershme dhe të rejat për një objekt të tillë fetar. Ne bëm takim në komunë dhe morëm pëlqim verbal nga komuna, nga kryetaria e komunës për ndërtimin e një xhamie në kodrën e Dillit. Në anën tjetër ne kemi bërë një kërkesë me shkrim që kemi marrë një pëlqim me shkrim nga komuna e Tetovës, që ajo nuk është një dokument që flet për leje ndërtimi, por është një pëlqim se pajtohen që ne të ndërtojmë një xhami në kodrën e Dillit dhe për të ndërtuar ne caktuam edhe lokacionin, për cilin lokacion ne morëm edhe pëlqimin nga komuna. Por më vonë u kërkua që lokacioni është vendi i rëshqitës ta ndrojmë lokacionin në kodrën e Dillit. Përsëri ndrimi i lokacionit është bërë me takim, në takim me kryetarin e komunës, për cilën përsëri morëm pëlqim që duhet të ndërtohet në një vend tjetër dhe aty filloi edhe ndërtimi i xhamisë në kodrën e Dillit. Kuptohet, xhamia në kodrën e Dillit nuk mund të jetë një objekt që do të jetë thjesht një xhami, por aty do të ketë një zyrë që do të ketë mundësi të qëndrojnë njerëzit e institucionit bashkisë fetare islame, do të ketë një dhomë ku do të mund të qëndroj imami atje, do të ketë një vend parking ku do të mund të shkojnë xhamati, kanë mundësi ku të parkohen. Pra këto të gjitha janë elementet dhe një vend ku do të mund të takohen njerëzit për takime, tubime, prezentime ose konferenca të ndryshme, flas nën umbrellën e bashkisë islame. Këto janë pjesët, elementet që e përbëjnë atë objekt atje. Është e vërtet që objekti është pa leje, por marrja e lejes neve na është thënë se duhet të kaloj projekti në Ministrinë e Transportit dhe Lidhjeve që të bëhet projekti i kodës së Dillit. Por kjo është një procedurë që ka zgjatur shumë edhe tash ne shpresojmë të përfundojmë më shpejt që të marrim edhe lejen e objektit, por unë nuk dua të lidhi lejen dhe jo lejen e objektit me objektet të tjera. Ne nuk kemi bërë këtë objekt për inat dikuj, as që kemi bërë këtë objekt për t'i bërë dëm dikuj, as që është një objekt personal i dikuj. Kjo është një objekt shoqëror, është një objekt publik, është një objekt fetar, është objekt i të gjithve dhe është një nevojë dhe kërkesë e popullatës që ta posedojnë. Mirë po, kur që qosh një nën tjetër, ka shumë objekte që janë pa leje, dhe janë pa dokumentacionin e duhur, por fatkeqësia është që unë nuk kam dëgjuar që të merren me objekte të tjera, por merren vetëm me objektin ton. Pse e bëjnë një gjë të tillë? Ata të cilët e iniciojnë një gjë të tillë duhet ta mendojnë pse e bëjnë këtë, dhe për këtë neve janë munduar që të na përndjekin edhe nëpërmjet prokurorisë, edhe policia ka dalë në teren për ta ndalë disa herë punën. Janë ndërprerë punimet në ndërtimin e objektit? Ka pas di raste kur kanë dashur të tentojnë për ndërprerjen e punës, por kur kina kaluar në biseda, se këtë do ta them, kur flasim verbalisht, kur bisedojmë me njerëzit, ndryshe flitet, ndërsa kur veprohet, veprohet ndryshe. Pra, unë kërkoj nga gjithë njerëzit cilët janë përgjegjës, atë që e flasin, atë edhe ta bëjnë edhe në deklarata që japin qoftë edhe me shkrim në prokurori ose në polici. Nuk jam kundër këtyre procedurave që i marrin, institucionet duhet bëjnë detyrën e vet, por unë mendoj se kjo është një kërkesë e shoqërisë, e popullatës, e cila nuk është dashë të pritet të marrim në iniciativë, por organet kompetente, institucionet kompetente është dashë që këtë kërkesë ta realizojnë ata, jo ta realizojmë ne. Tash kur e kemi filluar ne, në vend që të na falenderojnë që ne po realizojmë një dëshirë të popullatës dhe të shoqërisë, në disa raste edhe në akuzojnë, ndërsa këto shkrimet dhe qasjet në për portalet të njëmë që kanë qenë, unë i shosi jo serioze, njerës të cilët flasin me pa përgjithsi, njerës të cilët flasin me një bot të imaginatës dhe nuk flet nga një bot shumë reale. Këtu më vlen të theksohet fakti se në këtë qendër turistike ne kemi edhe një kishë ortodokse e cila nuk i pengon as kujt. Gjerutë. Po. Kisha është një objekt fetar dhe mu vjen mirë që ka një kish për
bashkëqytetarët tanë cilët janë ortodoks dhe nuk duhet të mendojmë as pak negativ për kishën, sikur që nuk duhet të mendojmë as pak negativ për xhamin. Mendoj se objektet fetare askund nuk luajnë rol negativ, po e kundërta është që luajnë rol pozitiv për të ndihmuar dhe shërbyer kësaj shoqërie. Sigurisht. Një sfidë me të cilën Bashkësia Fetare Islame, por edhe muftinitë e Bashkisë Fetare Islame, përfshirë këtu edhe muftininë e Tetovës, ka qenë rikthimi i pronave të muftinisë, deri ku ka arritur procedura në rikthimin e pronave që dikur i kanë takuar muftinisë të Tetovës, siç është Arabati Babateqe, ndoshta ka diçka të re në këtë drejtim, është rikthyer ajo pronë muftinisë dhe shtëpia përmirësuese këtu në Tetovë, po janë edhe disa prona të tjera të cilat unë nuk jam ndjeni, ju sigurisht duhet jeni. Çështja e kthimit të pronave është një çështje shumë serioze që mendoj se shteti kur ka marrë vendime institucionet kompetente për kthimin e pronave nuk është treguar shumë serioz, më tepër është punuar në mos kthimin sesa në kthimin e pronave, flas në përgjithësi, por edhe në Tetovë ne kemi goxha probleme dhe telashe. Nëse ka vende ku ka objekte të ndërtuara nuk kthehet, nëse ka vende ku ka gjelbrim, dhe me thënë është në interes të shoqërisë, ata vende nuk kthehen, ndërsa vendet tjera të cilat janë vendet që kanë mundësi të kthehen, janë disa prej atyre vendeve, njëra prej tyre është edhe kompleksi Arabati Babateqe. Unë kam pas një deklarat në TV Koha, kur është kthyer, Arabati ka përfunduar si proces dhe me dokumentacion të plot, është më nën pronën e Bashkisë Fetare Islam Muftinia e Tetovës, nga 15 marsi i vitit 2017, vitit të kaluar. Dhe procedurat kanë vazhduar, kështu që në muajin nëntor, në nëntorin e madh të them, të shqiptarëve, që ne kishim edhe ditëlindjen e pejgamberit në nëntor, kështu që për ne shqiptarët dhe për ne muslimanët ishte një nëntor dyherë i madh, po për ne muftininë e Tetovës ishte edhe një segment tjetër që ne arritëm që edhe shtëpinë përmirësuese, në më thonë atë hapsiren geografika atje, ta kthejmë në Bashkësi Islame Fetare në Republikën e Maqedonisë, arriti që ta kthejmë ta ketë pronë të saj edhe atë pjesë e cila ka qenë vakëf edhe më herët. Ne kemi edhe vendet të tjera të cilat janë në procedurë për rikthim. Njëra prej tyre është edhe qendra në qendrën e Tetovës, xhamia që ka qenë xhamia kryesore, që ka pas edhe një medrese të quajtur medreseja El Hidaje dhe Sinanie, janë diplomat që janë dhënë kuadrëve të atëhershëm që kanë përfunduar ato medrese. Do me thënë, ajo është një munges dhe një obligim i qeverisjes lokale dhe qendrore që atë vend t'ja kthejnë Bashkisë Fetare Islame gjithësisht muftinisë së Tetovës. Mufti, pas rikthimit të këtyre pronave, flasim për kompleksin Arabati Babateqe, përveç peshës vlerës fetare ka edhe një peshë kulturore. Gjendja dihet, keni paraparë ndo një projekt për restaurimin e objekteve të këti kompleksi. Jeni, keni ura bashkëpunimi edhe me komunitetin bekash që janë të drejtim? Kështu, Arabati është e vërtet që është një vend shumë i rëndësishëm. Në Arabati gjithmonë ka qenë deklarat e ka hershme Bashkisë Islame, por edhe unë e kam theksuar disa herë. Arabati është një vend që i ka 4 elemente që s'mund t'i diskutoj askush. Një, Arabati është një vend kulturor dhe këtë dimensionin kulturor Arabatit askush s'mund t'ja hjek. E dyta, në Arabati ka një teqe bektashiane, edhe kjo është pjesë Arabatit, dhe askush nuk ka mundësi që një gjithë të tjilë ta eliminoj. Në Arabat brenda në kompleks ka një xhami, dhe kjo pjesë është pjesë e këti kompleksi që edhe këtë s'ka mundësi që ta eliminoj dikush, dhe katërta, komplet, kompleksi Arabati është pronë e Bashkisë Fetare Islame, edhe kjo është një element evident që këto 4 elemente s'mund askush t'i diskutoj në lidhje me Arabatin. Do njëherë ndëgjojmë fjalë, deklarimet të ndryshme të njërës dhe të ndryshme që flasin për Arabatin, për unë mendoj se
ose kanë ndonjë pritje personale individ caktuar, ose flasin nga e që nuk din për çfarë janë duke folë. Për arsye se Bashkia e Islamit është një institucion zyrtar, dhe brenda Bashkia e Islamit kemi edhe teqje të tjera, në Korçovë, në Ohër, në Struk, dhe më thonë Bashkia e Islamit ka, edhe teqja Bektashiane është njëra prej atyre që ka vendin e saj brenda Bashkisë Fetare Islame. Subjekt që i prezenton dhe i përfaqëson në shtet, në Maqedoni, dhe që është i vetmi komunitet fetar islam, është Bashkia Fetare Islame. Dhe gjitha ato prona, kanë qenë prona që të t'i kthehen subjektit juridik në Maqedoni, dhe kjo është Bashkia Fetare Islame. Njerëzit kanë mundësi të bëjnë qasje dhe shpjegime të ndryshme, por ato janë shumë personale, janë shumë individuale, dhe ne si institucion e kemi obligim që të ruajmë të gjitha këto vlera të teqes, të xhamis dhe të kulturës brenda në kompleksin Arabati. Sa i takon renovimit, është i domosdoshëm, është shumë i rëndësishëm që ato objekt ta kthejmë në nivelin e duhur, ta kthejmë në origjinën e vet, që ai kompleks të shërbej shoqërisë tonë dhe përgjithësi popullatës dhe segmentit turistik të cilët kur vinë në Maqedoni ose në Tetovë e kanë të domosdoshme që të vizitojnë kompleksin Arabati si një element dhe xhamine larme, xhamine Pashës, një element i rëndësishëm i identitetit ton kulturor dhe fetar dhe kombëtar që është kompleksi Arabati. Dhe ne nuk jemi kompetent si një filiale Bashkisë Islame si muftini e Tetovës, por kompetenca është e Bashkisë Fetare Islame e Riasetit në krye me Reisin, që ata të përcaktohen për një investitor i cili do të bëj riparimin ose do të bëj edhe renovimin e objekteve në tërësi e çdo muri dhe çdo gjë e cila është e vjetër në kompleksin Arabati. Ne kemi shpresë se kjo nuk do zgjat shumë dhe së shpejti do të fillojë edhe renovimi i saj. Nderuar mufti, kur jemi te çështja e rikthimit të pronave të që dikur i kanë takuar Bashkisë Fetare Islame, ju përmendët disa prona të cilat sot në të cilat ekzistojnë objekte, por edhe shfrytëzohen për hapësira të gjelbërta. Mirë po, këto objekte që ekzistojnë në pronat e Bashkisë Fetare Islame që i kanë takuar dikur nuk mund të legalizohen. Jeni ndjeni për këtë? Një gjë e tillë kemi të bëjmë edhe këtu në Tetovë, ka prona të shembull te rruga e UÇK-s, të cilat dikur mund të kishin qenë të Bashkisë Fetare Islame, unë personalisht nuk isha ndjeni për këtë, derisa u konsultova me disa. Në bashkëpunim me institucionin komun, çfarë është ndërmarrë në këtë drejtim? Shqyqoni, ajo është një vend që është pronë e Bashkisë Fetare Islame, dhe kemi disa shtëpia të ndërtuara më herët, kemi edhe shtëpia që ndërtohen, që janë ndërtuar ndërko, dhe dikush mundohet të ndërtoj edhe shtëpia brenda kësaj periude, nështë edhe kur jemi duke folë ne. Të gjitha ta njerës janë të vetëdishëm se në formë jo legale, në formë ilegale, ndërtohen ata shtëpi dhe janë komplet të ndërtuara në VKF. Unë të gjitha tyre njerës dhe të kësha thënë se puna me mirë është ata mos investojnë në tokë të huaj. Realisht në VKF. Ka pretendime për rikthim të atyre pronave? Ajo pronë është një pronë që është e Bashkisë Islame. Mirë po, objekte cilat janë të ndërtuara të reja janë objekte me pikpyetje që farë dëndodhë me ta. Se objekte që ndërtuar më herët, ligji i kap që ne nuk kemi mundësi të merim me ta, po të nga e kompenzoj shteti. Po objekte të reja që ndërtohen janë në pikpyetje, pra ndaj çdo njëri prej tyre që në rrugë jo legale dhe jo legjitime, mundohet të uzurpoj një tokë, ajo tokë do të logaritet e uzurpuar. Në tokën e uzurpuar, njeri u kur njështë mund bëhet pronar i tokës dhe i shtëpis, se për të legalizuar, duhet marrin leje prej nesh. Në më thënë, ne duhet dva falim VKF-in, që një gjithë t'il nuk ka mundësi të ndodhë, asë njëherë. Nuk mund asë kush VKF-in t'ja falë dikuj, se VKF-in nuk është prone imja, ajo është prone gjithë muslimanëve. Dhe unë nuk kam forcë dhe nuk kam mundësi dhe nuk guxoj që t'i fali pronën e përgjithshme, sikur me qenë e imja t'ja fali dikujt. Kjo nuk mund të ndodhë. Kjo është një. E dyta,
Të gjithë ata që hynë në vakëf, vakëfi është një pronë e përgjithshme e lënë në dorë të Zotit, se për izat Zotit, më thënë për hirë të Zotit, njerëzit e lënë tokën vakëf. Dhe një njeri që uzurpon këtë tokë, më nuk ka uzurpuar vetëm pronën e atij që e ka lënë vakëf, ose pronën e bashkë islame, po ka hinë një pronë që njeriu për izat Zotit e ka lënë, ka prekur në një vend, në një tokë e cila është e lënë tek Zoti. Kështu që asnjë njeri në histori nuk ka pas mundësi të shohë hajrin një tokë që ka qenë vakëf. Prandaj gjithë ata që kanë hyrë në vakëf, kudo që të jenë, po edhe ai pjesa atje, është mirë që të gjejnë një rrugë për t'u larguar nga vakëfi, se duke hyrë në vakëf i bëjnë dëm sot muslimanëve, bashkisë fetare islame, familjes së tyre sot dhe në të ardhmen. Nuk ka mundësi të jetë i qetë dhe i rehatshëm një njeri shpirtnisht, fizikisht, moralisht, familjarisht, një njeri që ka hyrë në vakëf dhe mendon se ka ndërtuar një shtëpi të tij. Pra apeli im dhe ftesa ime për gjithë ata njerëz do të ishte që ata të gjejnë rrugë për t'u larguar nga pjesa që është vakëf. Aty nuk ka diskutim, është apo nuk është vakëf, dhe aty është pronë e bashkisë islame, mirë po njerëzit janë futur, kanë hyrë duke menduar, duke tentuar që të bëjnë në çdo njeri që ka hyrë atje është i vetëdijshëm se ka hyrë në rrugë jo legale dhe jo legjitime. Atë rinderuar mufti, jemi në minutazhin e fundit të këtij emisioni, kanë ngelur edhe 3 apo 4 pyetje po parashtruar. Si ishte viti 2017 për muftininë e Tetovës, cilat ishin ato sfidat me të cilat u ballafaqua muftinia e Tetovës gjatë vitit 2017 dhe cilat janë nevojat prioritare të muftinisë sot? Viti 2017, do them, ka qenë një vit goxha i bereqetshëm, i fritshëm, nga disa dimensione. Një, kemi pasur xhamia të reja në 2017, të ndërtuar edhe nga temeli, si që është xhamia në Reçicë të Madhe, që u lëshua në vitin 2017. Kemi bërë lëshimin e xhamisë në fshatin Jezhinc, kemi bërë gur themel të xhamisë së re në temelet e xhamisë së vjetër në fshatin Novosel, në pjesën e Dërvenit, që është duke u përfunduar ajo xhami, ajo objekt, me kontributet që grumbullojmë gjatë Ramazanit, gjatë Bajramit të Kurbanit, kurbanave, lëkurave. Ne jemi të kënaqur, por nuk mendojmë se është dhënë kontributi atë sa ne mendojmë se duhet të jetë, por jemi të kënaqur me kontributin që kanë dhënë popullata dhe xhamati jonë. Aktivitetet tona kulturore dhe manifestimet fetare për netët e mëdhaja që janë në 3 muajshin, 2 muaj para Ramazanit, dhe me thonë Recep, Shaban dhe Ramazan, kemi qenë goxha aktiv në kontaktet e xhamiave me bashkin fetare islame, muftinit e Tetovës. Këtu jemi regullisht dhe nuk mund të themi se kemi përfunduar, pasi që është proces. Kemi qenë regullisht në kontakt me ta dhe shpresojmë që të jemi në kontakt edhe në vazhdimësi, që ta shtojmë, ta intensifikojmë kontaktin me ta. Brenda vitit 2017, ne kemi pasur edhe një vizit që pason nga viti i kaluar, 2016, kemi pasur një vizit të një grupi të hoxhallarëve, të cilët kanë bërë vizite në Turqi, në Bursa, në Konya dhe në Stambol. Pra ka qenë një vizit kulturore e shëtikjes e një grup të hoxhallarëve tanë, që kanë qenë para vitit, para prak, dhe me thënë 2016, kanë qenë në pjesën e Sarajevës, pjesën balkanike, dhe në 2017 ishte ajo që u realizua në Turqi, normal që do të realizojmë edhe tjetër në vitin 2018. Kemi lëvizje të kuadrove brenda vitit 2017, disa kuadro ne e larguar në penzion, që Zoti t'u japë shëndet dhe jetë të gjatë, që ta shijojnë penzionin. Janë njerëz që kanë shërbyer tërë jetën e tyre në xhami, dhe kemi angazhim dhe inkuadrim të kuadrove të reja në
në Borxhamia, që është pjesë e muftinisë Tetovës. Të themi se viti 2017, me atë që ne kemi planifikuar, jemi të kënaqur në realizimin e projekteve tona, por nuk është e mjaftueshme ajo që duhet të bëhet, dhe shpresojmë që intensifikimi i saj do të jetë më i madh brenda vitit 2018. Viti 2018 është një vit që ne presim të realizojmë tre projektet shumë të mëdhaja që ata të përfundojnë. Njëri është projekti i xhamis në kodën e Dillit, shpresojmë që të përfundoj dhe të bëjmë hapjen e atij objekti, me shpresë që të arrijmë, inshallah Allahu xhaleshanu na ndihmon. Pastaj të bëjmë hapjen e objektit memorial tek varrezat e reja të qytetit dhe të bëjmë lëshimin e varrezave të vjetra. Të them lëshimin, ata janë funksionale, aty ne varrosim njerëz, por e nderuari dhe humanisti jon shqiptar, filantropi shqiptar me përmasa globale, zoti Lazim Destani, si që njohim ne Haxhi Lazim Destani, ka shprehur dëshirë që të investoj të kvarezat e vjetra të qytetit, duke reguluar rethoren, murin që rethon, një mur me gur që do t'ja pamje edhe varezave, edhe asaj pjeset të qytetit, dhe duke investuar edhe brenda varezave për të i reguluar dhe i rireguluar me një kusht që mos prishen varet. Këtë ide e ka edhe vetë zoti Lazimi, që varet nuk do të prishen, por brenda do të investohet në rrugicat, në vënjën e dheut, në mbjelljen e kullosës, disa pemve, drujve, në ndriçimin e varezave. Kështu që edhe kjo është një objekt, një investim goxha i madh që do të bëhet dhe shpresojmë që brenda vitit 2018 edhe këtë ta lëshojmë. Shpresojmë që brenda këtij viti të bëjmë edhe hapjen e xhamisë në Novosel të Dërvendit, që ajo xhami është në përfundim e sipër. Përveç kësaj, ne kemi planet tona në riorganizimin ose freshimin, nëse mund të them kështu, të raporteve tona me xhamia tona në përgjithësi. Ne mundohemi që të jemi regullisht në kontakt me çdo xhami, që muftinia jonë ka 97 xhamia aktive dhe 8 nga ata janë xhamia të cilat nuk janë aktive, siç është xhamia Kodës Dillit, xhamia tek banja e qytetit, xhamia te pagesa rrugore dhe disa xhamia në përfshatra që kanë mbetur xhamia të vjetra dhe kanë ndërtuar të reja. Ata xhami nuk janë funksionale, do të thonë janë 105 gjitha, po 97 janë xhamit aktive me të cilat ne jemi në kontakt. Gjitha këto xhami kanë edhe fëmijë që mësojnë dhe ne bëjmë, dhe me thonë, ata organizojnë hatme që marim pjesë edhe ne, ju ndajmë edhe diploma, dhe kjo arin shifrën diku 1600-1700 diploma brenda vitit që ne ju ndajmë fëmive, mendoj që këtë cilësi brenda këti viti të punojmë që të lëvis në rritje të cilësis, dimensionit tjetër është të punojmë në rritje në cilësis së ligjërimeve, në rritje në cilësis së menagjimit të xhamateve, të xhamiave tona, por kjo është një sfidë e vazhdueshme që na ndjek neve rregullisht, mendojmë që të jemi pak më konstruktiv në këtë drejtim. Gjithashtu ne kemi edhe të ri dhe të reja që na dalin si hafizë, të cilët janë edhe gjinis mashkullore dhe femërore, që bajrakun, me thënë, shtylla e kësaj në Tetovë është Molla Mahmut Efendiu, që nxjerr rregullisht hafizler, por kemi edhe hoxhëllar të tjerë, të cilët janë rekur kësaj pune që është goxha e vështirë për të nxjerrë hafizler, kështu që na rritet numri e brenda viteve. Kemi arritur në vitin 2016 deri në 14 hafizler të kemi brenda vitit. Do të thonë është një punë që bëhet në muftininë tonë dhe kjo do të vazhdoj rregullisht. Përveç kësaj, ne kemi edhe një iniciativë brenda muftinisë këtu që disa kolegë tonë e kanë marrë përsipër, përsëritja e hivzit të rinjve të rejave të cilat e kanë kry hivzin, dhe ata vinë në muftini, kanë orar të caktuar për përsëritje në hivzit që të mos harohet. E dinja është e vështirë që të mbahet mend. Me zi presim që objektin të varezat ta përfundojmë, që aty do të mbajmë seminare për imamat, për vajzat, për muezinat, për të gjithë
kuadrin dhe kapacitetin ton profesional që e kemi, por hapësirat gjithmonë në ka munguar, shpresojmë që objektit e varezat që ju përmenda kati lartë të jetë i mundshëm për të mbajt këto seminare për të qenë më të përgatitur në ballafaqimin e sfidave të përditshme të kohës kur ne jemi duke jetuar. Qartë, i nderuar mufti, kur ishim te xhamit, këto 97 xhami aktive që janë në ombrellën e muftinisë së Tetovës, si është gjendja objektive dhe subjektive e këtyre xhamive? Kur flasim gjendje objektive, flasim për kushtet të objekteve të këtyre xhamive, ndërsa pjesa subjektive ju takon stafit, kuadrove dhe xhamatit. Si qëndrojnë këto xhamin, këto dy tretime? Shqyqoni, ne në muftininë e Tetovës jemi, nëse bëjmë krahasim me të gjitha muftinit në botën shqiptare, ndoshta jemi edhe më të organizuarit nga ky dimension, që gati se çdo xhami tek ne ka kuadër teologjik, pa mos them 100%, po 98%. Kjo është një vërtet që janë kuadër të cilët kanë kryer fakultetet teologjike, kemi njerëz që kanë magjistruar dhe doktoruar, që shërbejnë në përgjamia të ndryshme. Në këtë segment jemi goxha të përgatitur, goxha të përgatitur për të shërbyer kësaj shoqërie. Dimensioni tjetër objektiv, dhe me thonë, tek ne, gati se të gjitha xhamiat në përqytet dhe në katunde, ose janë renovuar komplet, ose janë ndërtuar të reja, kështu që ne nuk kemi xhamia që janë pa kushte elementare, që t'i mungoj një kusht elementar, edhe kjo është një investim që shoqëria jon e ka bërë, pra ose e ka rregulluar një xhami të re, ose ka renovuar xhamin komplet, që edhe ajo ka një pamje sigur me qenë e re. Dhe ka angazhuar kuadër profesional. Ju lutem, kemi kuadër profesional, kemi mektebin, kemi zyrat të xhallarëve, kemi salonet për pritjet, takime, tubime, dhe kështu me radhë manifestime cilat i bëjmë. Pra në këtë kontekst, ne mendoj se jemi gjithmonë, kur flasim, mbi 95, 96, 97% këto përgatitje veç i posedojmë. Dhe kjo në mundëson që ne t'jemi më aktiv dhe më të përgatitur për t'ju përgjigjur kërkesave të xhamatit. Jemi pikrisht në fund të emisionit dhe pyetja e fundit, që është pjesë përbërëse e pyetësorit të intervistës të emisionit Karriera, është ku t'ja dedikoni këto suksese, këto të arritura, dhe cili do ishte mesazhi, porosia juaj për të gjitha ata gjeneratat e cilat janë në drejtim të përfundimit studimeve të tyre, nesër do të duhet siguroj një vend pune për të filluar një karrierë që do të rezultonte e suksesshme, duke marrë shembullin e juaj dhe shembullin e shumë personaliteteve që kanë arritur vërtet me meritat e tyre të ndatojnë një karrierë të suksesshme. Shqyqoni, si fillim, çdo sukses është një e mirë që Allahu fuqiplot ja jep njerëzit ose një komunitet, ndërsa në rafshin njerëzor, kjo i dedikohet të gjithë kolegëve cilët janë të angazhuar në muftini, të gjithë kolegëve të mi, duke zgjatur dorën tek kolegët në përxhamia, hoxhallarët, me këshillat e xhamiave, të cilët kanë kontakt direkt me xhamatin, dhe me pëlqimin dhe miratimin gjithmonë të Bashkisë Islame, Riasetit në krye me Reis Uleman. Asë njerin për këtyre nuk mund të përjashtojmë, nëse njerin për këtyre e përjashtojmë, asë njerin nuk mund kemi sukses. Të rive të cilët janë në studime dhe vazhdojnë studimet e tyre në rafshin teologjik, kudo që janë, në Maqedoni ose jashtë Maqedonisë, në për fakultet ndryshme teologjike, ju preferoj që ata do të jenë shumë serios dhe të jenë shumë këmgullës në profesionin e tyre. Nëse kur do të kthehen, nuk do të kenë as pak dyshim se do t'ju mungojë vendi punës. Për arsye se vendi punës së pari vjen nga serioziteti dhe sinqeriteti i tyre, i përgatitjes profesionale dhe përgatitjes shpirtërore dhe morale që të shërbejë në shoqëri. Njeriu ku do të gjendet dhe ku do të veprojë nuk është në dorën e njerëzit, është në dorën e Zotit, por ne jemi të gatshëm që çdo njerit prej tyre t'ja mundsojmë që ai të zë vendin e tij për të shërbyer kësaj shoqërie. Këtë për ta treguar ne e bëjmë. Kontaktin që kemi me medresantët tanë këtu në vend dhe me studentët që i kemi këtu më afër, por edhe studentët që janë jashtë, ne ofrojmë takime me ta kur ata janë në kohë të pushimit, zakonisht
veror dhe gjithë studentët që i kemi në disponim, ne dhe i angazhojmë që të formojnë përvojë, krijojnë përvojën e tyre duke ligjëruar në përxhamia ndryshme, duke i zëvendësuar kolegët hoxhëllarët tanë në vende të ndryshme, këtu, po donjëherë edhe jashtë Maqedonisë, kështu që ata të jenë më të përshtatshëm dhe më të përgatitur për të marrë një detyrë brenda në bashkinë fetare islame. Nëse dëshirojmë të ndihmojmë kësaj shoqërie, nëse mendojmë si një shqiptar ose në çdo tjetër, dhe nëse mendojmë si një musliman këtu në Maqedoni, do duhet të shërbejmë me gjitha sfidat të mirat dhe vështirësit që i ka një punë që bëhet këtu. Ndryshe, nuk ka mundësi që shoqëria të ecë përpara. I nderuar mufti, pikrisht për në fund, keni ambicie që një, në një të ardhme të afërt apo të largët të jeni edhe reis? Jo, një ambicie të tillë nuk e kam. Ne kryetarin tonë Bashkisë Fetare Islame e kemi shëndoshë mirë, Zoti t'i jap shëndet dhe jetë të gjatë. Nëse në të ardhmen do të vimë rasti që të bisedoj, është riaseti që vendos për një gjë të tillë. Mua nuk më mbetet gjë tjetër vetëm se edhe një herë të ju falenderoj që ndatë kohë nga koha juaj e vlefshme për të realizuar këtë intervistë, këtë bashkëbisedim të këndshëm që kishim, duke uruar që në radh të parë Zotit ju mundësoj të gëzoni shëndet të plot dhe suksese dhe më të mëdha të ju ndjekin në çdo hap të jetës juve dhe bashkëpunëtorëve të juaj. Faleminderit. Zoti ju shpërbleft. Faleminderit. Të nderuar teleshikues, ndoqët pra intervistën e radhës në kuadër të emisionit Karriera me muftiun e muftinisë së Tetovës, profesor doktor Qani Nesimi. Shpresoj se përmes kësaj interviste të kemi përçuar tek ju informacionet e nevojshme ose të duhura që kanë të bëjnë me përgatitjen profesionale, karrierën e muftiut, por edhe me temat që ndërlidhen me muftininë e Tetovës. Nga unë jetë mirë bajrami, natën e mirë, bashkë miru takofshim, javës ardhshme. We'll be right back.